Dashura shoqe, na kena një tnerr të ran këtu tek kjo lanë që do të përmyset bota që na kanë bë. Vin bashkia Tiranës, hajdutat, kriminelet, e vin na futen mrena portave në pik mesditës, thu se kena vje dhe kena bua poshtërsi. Ato poshtërsi kanë bua atë, e rion velia e dirama. Si duen me e fut lumin e lanës 200 metra lërgë, e kanë bua të natë poshtërsi. Ju keni bua kërkes, ju keni bua ankes, na kanë ardhë shpi, i kam thonë, të bua pushka të po u futen mrena portëseme, se kje 200 metra lërgë e ke lanën. Të shi, ato nuk marrin vesh, vin hajdu dhe lishe, bojnë maskara lishe, bojnë gjitha, e nuk marrin vesh, ato vetëm duen plumin bali. Nuk i duroj modët, se na kanë zi jetën, na kanë zi. Si do vijoni në rast se ata do fillojnë që të shëmbin banesa? Jo, sa të vinët, fillojnë, unë e para do të dalet ja marrë jetën, ati si futët marrë në përësime. Nuk ka ma lojna, bolli kena duru, bolli i kena, ju kena bo demonstrata, protesta, shokës ju kena bo, ato s'marrin vesht, ato hajdu dhe halas janë fri, ma su frishkin ma. E i bajthirje gjithë popullit dole në kom, e ti djegë me benzin, e diramen e janë velin. Se na mërën shtirtin, ato shqetsin, ato punktin, ato kriminela, du në në heq për shpijave të shtri dhe djetë si paguj mujë, drita gjitha. Përsa janë ata mërë? Përsa kene votu për ata shena, ata hora? Ata mistreca? Hajt duk dhe të mutit. Dunë me në hek shpite të vëna, se një kene bo me djerës. Turpken, e ta hanë me plumat atë mund popullit. Njërë pakshin.